fannoli, rent or marathonomac. Rent or rent, rente u suai, se ucthur or die huai, se beteien efituam, de citetine spetuam. Rent or rent, rent or marathonomac. Capne deg prei da fine, de vertites ndai a fine, ne perfuse brec mi brec, câmba tocna sta prec, hipes brit, petrit, marathonomac. Kenie plag po se the, dier se giac picom per ve, doce tite iesi pari, per triumfin lai metari, flamur giac, cucio marathonomac. Puta gruca po ste pihet, tumpi câmba po ste rihet, se mileti po te pret, anchi zâmra tu avret. Vreret mer, speit or marathonomac. Cur cac zdogi gieli, dhe si plumps rëndovi qieli, cur a qëmbële bukur sftoi, hi elisit edhe kroi, turutei, tutje or marathonomac. Vapa mbyte pluhrin zin, fera qiere guri grin, afsha gjoksin përvëlon, syrin avulli verbon, ure prush, fur or marathonomak. Gryka si gjyryk të qfryn, prej vulkani flage tym, se qvëngon e se qgullqon, zemra brinjët t'i qkalmon, me tokmak, mbahu, or marathonomak. Nëna motra nusja dalin, ngrehin krahët të të ndalin, mos se s'jan veç najada, magistrica dhe driada, lark or lark, lark or marathonomak. Hajde, ja Akropolia, ja qyteti e njerëzia, që të pane që të quan dhe fuqin të rishtuan, ha dhe pap, hajde or marathonomak. Ja arrive u athe, qka se qelm që kje mështe, e fituam brohorite dhe për tok u përpëlite. Vdiq, o vdiq, vdiqe or marathonomak. Rend kudo duke bërtitur, në përsheku i faqen dritur, se i vogli shtrin viganin dhe i shtypur i tiranin, veq e tok, tok or marathonomak.